Gazeta britanike The Daily Mail boton kablograme të reja të klasifikuara të ish ambasadorit të Britanisë në Shtetet e Bashkuara. Në Hong Kong, policia përdor shkopinjtë e gomës dhe gazin lotësjellës për të shpërndarë 10 ramira demonstrues në qytetin Shatin. Franca feston ditën e Bastijës me një paradë ushtarake me temën e bashkëpunimit evropian. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Në këtë emision mund të ndiqni një kronik nga Kosova. Autoritetet thonë se kanë filluar punën për hartimin e një liste ku do të përfshihen persona dhe organizatat e përfshira në akte terroriste. Ekspertët thonë se kjo do të kontribuojë në rritjen e sigurisë në vend dhe në bashkëpunimin ndërkombëtar. Profesori shqiptaro-amerikan Arship Pipa në fund të jetës i duroi bibliotekën dhe arkivën Muzeut Historik të Shkodrës, një pasuri me vlera të veçanta. Do të kemi një kronik me këtë temë. Në këtë ditar do t'i hedhim një vështrim edhe filmave kushtuar misionit Apollo 11 të zbritjes së njeriut të parë në hënë 50 vjet më parë. Gazeta britanike The Daily Mail botoi sot pa kablograme të reja të klasifikuara të ish ambasadorit të Britanisë në Shtetet e Bashkuara, Kim Derek. Në to zbulohet se ambasadori Derek besonte se tërheqja e presidentit amerikan Donald Trump nga marrëveshja bërthamore me Iranin ishte një vandalizëm diplomatik kundër paraardhësit të tij Barack Obama. Javën e kaluar, gazeta publikoi kablograme të tjera të klasifikuara të zotit Derek rreth presidentit Trump, ku diplomati britanik e përshkruante udhëheqësin e Shteteve të Bashkuara si një njeri të paaftë, të pasigurt dhe jo kompetent, dhe administratën e tij si jo funksionale. Derek dha dorëheqjen nga funksioni i tij të mërkurën pas rrjedhjes së informacionit të kablogrameve, të cilat u botuan në media dhe sulmit të zotit Trump në Twitter për këtë çështje. Kablogramet e ambasadorit britanik duhet të shiheshin vetëm nga ministrat kryesor britanik dhe nërpunësit civil. Pas ndërprerje disa orëshe të energjisë elektrike në pjesën perëndimore të lagjes së Manhattanit në qytetin e New Yorkut, zyrtarët thanë se energjia u rikthye pak para mesnatës të së shtunës. Kompania shpërndarëse e energjisë Con Edison tha se rreth 72.000 konsumatorë dhe biznese kishin mbetur pa energji elektrike që rreth orës 7 të mbrëmjes, sipas orës lokale, veç të tjerash, duke ngritur dhe shqetësime për sigurinë në qytetin gjigant. Guvernatori i New Yorkut, Andrew Cuomo, tha se ndërprerja e energjisë elektrike nuk ishte si rezultati i infrastrukturës së vjetruar, por ishte diçka e papranueshme. Duhet kemi një sistem që është projektuar për të trajtuar ndërprerjet në vend të një sistemi që ka efektin domino. Duhet të kemi teprica në sistem që të mos ndodhë ndërprerja. Thjesht nuk mund të kemi ndërprerje energjie të këtyre përmasave. Ekziston një mundësi e madhe rreziku për sigurinë publike dhe kaos në qytet. Zoti Cuomo tha se Departamenti i Shërbimit Publik do të zhvillojë hetimin për rastin. Ai vlerësoi banorët e qytetit për ndihmën e dhënë njëri tjetrit, ndërsa qytetin e kishte mbuluar errësira. Ndërprerja e energjisë bëri që artistët të linë skenën në Broadway dhe të interpretonin në bulevardin e mbushur me njerëz. Koncerti i artistës Jennifer Lopez në Madison Square Garden sapo kishte filluar kur u ndërprej energjia dhe u anulua pas vetëm 4 këngësh. 42 vite më parë, qyteti i New Yorkut u zhyt në errësirë pas ndërprerjes së energjisë elektrike, ndërsa vendi kalonte një val të nxehtë. Në Hong Kong, policia përdori sot shkopinjtë e gomës dhe gazin lotësjellës kundër 10 ramira demonstruesve në qytetin Shatin, pranë kufirit me Kinën. Protestat e përjashme fillimisht u mbajtën për të shfaqur kundërshtimin ndaj një projekt ligji që do të lejonte ekstradimin e të dyshuarve për krime nga Hong Kongu në territorin e Kinës. Tani që ligji për ekstradimin është pezulluar, demonstratat janë shndërruar në protesta kundër ndikimit negativ të Kinës ndaj Hong Kongut. Ish kolonisë britanike ju dha një autonomi e veçantë për 50 vjet pasi u kthye në sovranitetin e Kinës në vitin 1997. Por shumë njerëz në Hong Kong janë të shqetësuar se Kina po i dëmton gradualisht këto të drejta dhe po e forson kontrollin e saj ndaj territorit.
Në Shtetet e Bashkuara, uragani Barry, që goditi 10 tokë në shtetin e Luizianës, u dobësua gradualisht në një stuhi tropikale. Por qendra kombëtare e uraganëve paralajmëroi se Barry ka rrezik të fuqizohet sërish duke sjellë shira të rrëmbyer dhe rrezikun e përmbytjeve në disa pjesë të gjirit të Meksikës dhe në pjesën e poshtme të luginës së Mississipit. Të hënën parashikohet që stuhia të shkaktoj 50 cm shi në këto zona. Uragani Barry shënoi fillimin e stinës së uraganëve në brigjet e Oqeanit Atlantik. Fillimisht erat kishin shpejtësinë 75 km/h, por stuhia po lëviz tani drejt veri perëndimit me shpejtësinë 13 km/h. Sot në Francë u festua dita e Bastijës me një paradë ushtarake me pjesëmarrjen e mijëra trupave që marshuan në shëtitoren Champs-Élysées. Udhëheqës evropian, në mesin e tyre kancelara gjermane Angela Merkel, ju bashkuan presidentit francez Emmanuel Macron gjatë paradës tradicionale që këtë vit ishte me temën e bashkëpunimit ushtarak evropian. Në paradë ishin 4300 ushtarë, rreth 200 automjete dhe mbi 100 avion, një pjesë e tyre nga vendet e tjera europiane. Në mesin e udhëheqësve të huaj që ndoqën paradën ishin dhe kryeministri holandez Mark Rutte dhe presidenti portugez Marcelo Rebelo de Sousa. Parada këtë herë ishte një ekspozim i pajisjeve ushtarake të teknologjisë së lartë, si drone, automjete autonome në miniaturë, ushtar me pushk antidron. Dita e Bastijës përkujton marrjen e kontrollit të kështjellës burg të Bastijës nga populli në Paris në vitin 1789, një nga ngjarjet kryesore të revolucionit francez. Kjo ditë është sot festa kombëtare e Francës. Në një mesazh drejtuar popullit francez, presidenti Macron theksonte angazhimin e parevokueshëm të Francës ndaj sigurisë së vendit dhe asaj europiane. Nisma e ndërhyrjes europiane është një koalicion ushtarak i 10 shteteve të gatshme për të reaguar ndaj krizave. Kjo nismë e filluar vitin e kaluar dhe udhëhequr nga Franca përfshin Gjermaninë, Belgjikën, Britaninë, Danimarkën, Estoninë, Holandën, Spanjën dhe Portugalinë. Në Kosovë, autoritetet thanë se kanë filluar punën në hartimin e një liste ku do të përfshihen persona dhe organizatat e përfshira në akte terroriste. Por deri në hartimin e saj, Kosova po zbaton listën e miratuar nga Bashkimi Evropian, një veprim që është vlerësuar dhe nga Shtetet e Bashkuara. Sipas njohësve të çështjeve të sigurisë, kjo do të kontribuojë në rritjen e sigurisë në vend dhe në bashkëpunimin ndërkombëtar. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Një grup institucionësh në Kosovë është përfshirë në hartimin e një listë të personave, grupeve apo organizatave të përfshira në akte terroriste, një veprim që shihet si pjesë e përpjekjeve për të shtuar shkallën e sigurisë në vend. Kjo pasoi dekretin e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, që tashmë ka hyrë në fuqi për hartimin e një liste të tillë, ndërsa deri në përfundim të punës, vendi do të zbatojë listën e Bashkimit Evropian të personave, grupeve dhe organizatave të përfshira në akte terroriste, që është rifreskuar në janar të këtij viti. Në atë listë janë 21 grupa, po etnitete dhe 15 persona. Ministri i Drejtësisë Abel Tahiri e vlerëson lart rëndësinë e hartimit të një liste të tillë. Mendoj që kjo i kontribon jashtëzakonisht shumë sigurisë tonë nacionale, mendoj që kjo i kontribon një bashkëpunimi juridik ndërkombëtar edhe me BE-n raport me Kosova në raport me BE-n dhe mendoj që këtu po hymë në një proces shumë të rëndësishëm ku do të rrisim kujdesin angazhimin ton ka shi individëve të cilët mund të jenë në lista, ka shi njerëzve të cilët mund të jenë udhëhec lider të këtyre organizatave dhe që në një formë ose një tjetër mund ta frekuentojnë qoftë Kosovën, qoftë rajonin dhe do të jemi më vigjilent, më të angazhuar ka shi kërcënimeve që mund vinë nga organizata të tilla. Dekreti i presidentit Thaçi është mbështetur nga këshilltari amerikan për sigurinë kombëtare John Bolton dhe sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo, të cilët kanë veçuar posaçërisht cilësimin e Hezbollahut si organizatë terroriste. Njohësi i çështjeve të sigurisë Nureddin Ibishi thot për Zërin e Amerikës se hartimi i listës do të ndihmonte të shtimin e shkallës së sigurisë në vend. Kosova si pjesë e koalicionit antiterrorist është shumë e domosdoshme që të ketë listën e organizatave terroriste po edhe persona apo liderëve që i udhëheqin këto, edhe sidomos në një pjesë të brisht kur ata realisht Kosovë kalojnë apo kanë kaluar pa një kontroll të duhur. Zoti Ibishi numëron disa nga përfitimet që do të jenë nga krijimi i një liste të tillë. Mendoj se përfitimet janë nga ajo se ne deri tash për shkak të këtij procesi shumë të stërzgjatur të zyrës Interpolit në Kosovë, e cila shkon nëpërmes sulmikut,
kemi pas shumë ngesje. Shpesh në ndodhë që të na kalon personi mandeta, kuptojmë se ka qenë pjesë e një organizate terroriste apo një terrorist apo një person i kërkuar me këtë rrethim ndërkombëtar. Kështu që me këtë sistem të ri, mendoj që me këtë evidencat e reja që do të jenë në pikat e kalimit kufitare, po edhe në brendi, do të jetë më lehtë të identifikojmë personat që janë pjesë të këtyre organizatave. Kosova është pjesë e koalicionit global kundër terrorizmit, ndërsa është proceduar për një kohë të gjatë në ndërprerjen e valës së luftëtarëve të huaj dhe pengimin e financimit të grupeve terroriste. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë. Profesori shqiptaro-amerikan Arship Pipa, në fund të jetës, ja dhuroi bibliotekën dhe arkivën e tij dhe të familjes Pipa, Muzeut Historik të qytetit të Shkodrës. Drejtues të këtij muzeu thonë se kjo është një pasuri me vlera të veçanta për Shkodrën dhe më gjërë. Korrespondenti i Zërit Amerikës Plum Sulo vizitoi bibliotekën dhe arkivën Pipa dhe përgatiti kronikën që po transmetojmë. Biblioteka dhe arkiva e profesorit shqiptaro-amerikan Arship Pipa dhe familjes së tij është vendosur rreth 20 vite më parë në një nga dhomat karakteristike të muzeut të qytetit të Shkodrës. Një vit parandarjes nga jeta, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, profesor Pipa vendosi t'ia lorojë ato muzeut të qytetit të tij të lindjes Shkodrës. Drejtoresha e muzeut Amila Gjërezi thotë se biblioteka dhe arkiva e familjes Pipa përbëjnë një pasuri të vyer jo vetëm për Shkodrën, por edhe në nivel kombëtar. Me styra ajo veçon bibliotekën e pasur të profesor Arship Pipës. Librat janë të shumt, libra që i përkasin letërsisë, shumë letërsive botërore, po të flasim për letërsinë italiane, letërsinë angleze, letërsi amerikane, gjithashtu shumë përkthime që ka bërë Arship Pipa, intelektual me një kualitet të rrallë, për sa i përket edhe kritikës, për sa i përket përkthimeve, por edhe për sa i përket pjesëmarrjes së tij aktive në atë që ka qenë jeta intelektuale. Studiosi Eduard Grisha i thotë se profesor Arship Pipa përveç bibliotekës i loroi muzeut edhe gjithë punën e tij hulumtuese shkencore, duke nisur nga skedat ku ai shënonte mendimet dhe vlerësimet e tij për librat që lexonte e deri tek studimet dhe dorëshkrimet. Ktu është një fotokopim i veprës Deradës nga botimi i 1836. Tu kemi transliterimin e plot të veprës Deradës bërë nga profesor Pipa. Kjo është një vepër, po themi, një punë kritike e bërë nga profesor Pipa, e cila ka të bëjë, si thuaç, edhe me krahasimet, por edhe me korrigjimet e transliterimeve të bëra më parë nga profesor Jup Kastrati dhe nga profesor Giuseppe Gradilone. Pjesa e arkivës së familjes Pipa që ruhet në Muzeun e Shkodrës është edhe letërkëmbimi i profesor Pipës me personalitetet më në zë të albanologjisë shqiptare në Mërgim. Pas vdekjes së Zef Valentinit dhe Ernest Koliqit të profesor Pipas bashku me Martin Samen kanë mbajtur peshën kryesore të albanologjisë në Mërgim. Dhe aty ka jo vetëm çështjet e albanologjisë, por edhe çështje të tjera të rëndësishme, sikurse është tematika e ditës, kryesisht të çështja e drejtave të njeriut, çështja e, po themi, e Kosovës në plan të parë, në ish Jugosllavinë asaj kohe, ka aty edhe, si thua, të komunikimin për përgatitjen e një konferencë shkencore, e cila do të jo vetëm do të trajtote temën e Kosovës, por do të mblidhen, si thua, autoritetet akademike më të rëndësishme të botës shqiptare dhe për shqiptarët. Pasuria intelektuale që profesor Arship Pipa dhe familja Pipa i dhuruan rreth 20 vite më parë vendlindjes së tyre Shkodrës, ka ndihmuar mjaft studentë dhe studiues të fushës së albanologjisë. Por drejtoresha Gjyrezi thotë se hapësirat janë edhe më të mëdha. Pjesë më rëndësishme e kësaj biblioteke është fondi Arship Pipa, se ne kemi edhe libra të tjerë që janë dhuruar muzeut. Është bërë aktive në shërbim të studentëve, në shërbim të akademikëve, të cilët mund të vinë, mund t'i marrin librat, mund t'i konsultojnë këtu në bibliotekë, mund t'i skanojnë dhe mund të shërbejnë këto tekste
për formimin e studentëve dhe për formimin e doktorantëve të ardhshëm. Mund të them një gjë të tillë, se edhe unë personalisht kur kam studiuar në Itali, pjesë e laureës e diplomës time ka qenë revista Albania. Profesor Arshi Pipa ishte mësues, publicist, poet, gjuhëtar, kritik, përkthyes dhe profesor në disa universitete të Amerikës. Regjimi komunist e dënoi atë me 20 vite heqje të lirisë. Emigroi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 1958. Gjatë kësaj kohe mbajti lidhje me shoqatën panshqiptare Vatra, me Diellin dhe Zërin e Amerikës, ndërsa në vitin 1991 u zgjodh kryetari i Vatrës. U nda nga jeta me 20 korrik të vitit 1997 në Washington. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pollum Sulo. Do të ndryshojmë temë. Ulqini është bërë një destinacion i pëlqyeshëm në rajon në mesin e plazheve të detit Adriatik. Vitet e fundit në Ulqin është rritur shumë numri i turistëve nga vende të ndryshme të botës. Përveç turizmit bregdetar, zona e Ulqinit ofron dhe një pasuri të madhe kulturore dhe historike. Korespondenti i Zërit Amerikës Ali Sale përgatiti kronikën që po transmetojmë. Ulqini është një nga pikat turistike më të vizituara në Malin e Zi, me plazhet më të njohura në Adriatik dhe me një rërë të veçantë dhe shëruese. Ulqini bën një nga destinacionet më të pëlqyera në rajon, ku kohëve të fundit po vizitojnë turistë nga mbar bota. Ne kemi rreth 40 hotele të regjistruara, do të thotë me 4 o 3 vjet. Kemi Elisi dini në kompleksin Karizma, i cili këtë vit ka shtuar edhe 400 shtetër, në përstetin në thotë ka 1400 shtetër, është rrëfësisht. Dhe do të thotë kemi gjithmonë në sektorin tjetër privat, që ju është një çdo vit ka ngritje. Njësitë akomoduese të cilët ofrojnë një shërbim cilësor shtrihen në tërë gjatësinë e plazhit të madh dhe menaxherët e plazheve janë përgatitur për mbarvajtjen e sezonit turistik. Ne kemi kriju, të themi, klientelën tonë, janë musafirë familjarë, zakonisht e kemi kriju edhe ne ambientin është familjar. Njerëzit janë të kënaqur për arsye se ne shohim që çdo vit vinë dhe na vizitojnë, pra zgjedhin plazhin tonë Gel si destinacion për pushimin e tyre. Kështu që ne jemi të kënaqur, po besoj që edhe musafirët kanë një ndjenjë të mirë dhe një pushim të mirë kur vinë tek ne. Musafirët i kemi nga gjithë bota, duke filluar nga Kosova, Shqipëria dhe Ballkani, pastaj nga diaspora, që është një numër pak më i madh, por edhe nga bota e jashtme kemi pushues. Me angazhimin e institucioneve komunale, këtë vit në Ulqin ka një rritje të vjeljes së taksës turistike, gjë e cila ndikon dukshëm në cilësinë e pushimeve. Në sektorin privat, rreth 90% më shumë kemi mysafir të regjistruar, ndërsa në sektorin hotelier kemi rreth 15% më shumë të regjistruar mysafir se në të njëjtën kohë të vitit të kaluar. Oferta turistike e Ulqinit është e lloj-llojshme dhe çdo gjë është vënë në shërbim të turizmit. Përveç turizmit bregdetar, zona e Ulqinit ofron edhe një pasuri të madhe kulturore dhe historike. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Saleh. Në një kohë kur po lulëzojnë podcastet dhe telefonat inteligjent, librat janë ende popullor në Shtetet e Bashkuara. Kjo është arsyeja pse ato që quhen bibliotekat e vogla falas, aty ku njerëzit shkëmbejnë libra, po mbinë në të gjithë vendin, duke ndihmuar ata që duan librin. Kronika në vazhdim na njeh me disa nga këto pika në zonën e Washingtonit. Jack from the back seat. 5 vjeçarit Avery i pëlqen të lexojë ndaj çdo javë ai viziton së bashku me nënën e tij një bibliotekë në zonën ku jeton. Nëse ajo është e zënë, ai shkon ato që quhen bibliotekat e vogla falas për të zgjedhur një libër të ri. They help you learn, read. I learn about snakes and they don't have any legs. Biblioteka e vogël falas është një organizatë jofitimprurse që synon të frymëzojë dashurinë për leximin. Ajo nxit shkëmbime librash falas. Njerëzit mund të marrin dhe të japin hua libra. Gazetarja Kat Lazarov hapi një të tillë pranë shtëpisë së saj në kontent Montgomery të Marylandit 5 vite më parë. Kisha parë biblioteka të tilla gjithandej në lagje të tjera dhe më pëlqeu shumë ideja që njerëzit mund të merrnin hua një libër aty ku jetojnë. Bibliotekat janë shumë të mira dhe është e mrekullueshme të kesh mundësinë të gjesh një libër që dëshiron ta lexosh, ta marrësh hua, ta mbash atë për aq kohë sa të duhet dhe ta ndash me dikë tjetër. Pra, thjesht e shijon këtë gjë.
Bibliotekat e tilla kanë si qëllim që të krijojnë njerëzve qasje tek librat. Raftet e bibliotekës Ket Lazarofit janë rrallë të zbrasta dhe ajo është mësuar me njerëzit që i çojnë kuti me libra në pragun e derës. Ajo thotë se njerëzit janë të etur të kontribuojnë. A neighbor from a couple of streets over contacted me. Një fëmijë disa rrugica më tutje më kontaktoi për të më pyetur nëse do të ishte mirë që për ditëlindjen e fëmijës së saj njerëzit të sillnin në vend të dhuratave libra për bibliotekën. Organizata jo fitimprurse thotë se brenda 10 viteve ka ngritur biblioteka të tilla në 85 qytete të ndryshme. Vajzat e grupit Girl Scout hapën një bibliotekë të tillë në kampusin e shkollës. Readers become leaders. Lexuesit bëhen udhëheqës dhe një vajzë skautiste ka si qëllim të nxjisë udhëheqjen e të mësoj vajzave aftësitë që u nevojiten për të bërë udhëheqëse. The names represent all the people in our Girl Scout troop. Si vajzat e Girl Scouts, ashtu edhe gazetarja Ket Lazarov thotë se këto biblioteka inkurajojnë dashurinë për të lexuar që bashkon njerëzit e të gjitha moshave dhe lexuesit të çdo zhanri libri. Kompania Ford po prezanton linjën e prodhimit të makinave elektrike. Mes automjeteve që të bien menjëherë në sy, është edhe një makinë hibride që mund të karikohet dhe premtimi për një model tërësisht ri elektrik deri në vitin 2022. Prodhuesi amerikan i makinave ka në plan që gjatë 3 viteve të ardhshme të ofrojë 40 automjete të ndryshme elektrike. Kompania Ford beson se ardhmja u përket makinave elektrike. Këto makina janë linja e re e prodhimit të kompanisë Ford Motor dhe janë elektrike ose hibride. Ato do të ndihmojnë shoferët të zbatojnë rregullat për zona me ndotje të vogël që po vijnë në zbatim në qytetet evropiane. Në këto zona makinat me ndotje të lartë duhet të paguajnë taks, ndërsa ato elektrike do të mund të lëviznin pa pagesë. Volker Ice është me kompaninë Ford në Evropë. You can save with just a touch of a button the electric energy in the battery. Me një të prekur butoni mund të ruash energjinë elektrike në bateri dhe të përdorësh motorin me djegje të brendshme dhe të ngasësh makinën deri në londër. Sapo të futesh në londër, fik motorin me benzinë dhe përdor motorin elektrik pa ndotje siç kërkohet në të qytet. And the car drives emission free in the city environment. Makina më popullore e kompanisë Ford në Evropë quhet Transit, ndërsa kompania ka tjetërsuar makinën ngadalë duke e kthyer në makinë hibride. Shefi i kompanisë Ford për Evropën, Steve Armstrong, thotë se këto makina janë gati të dalin në rrugë. Gjatë 12 muajve të fundit, 16 konsumatorë kanë testuar një flotë të re makinash. Duke përdorur mësimet e nxjerrura nga këto teste, kemi vendosur prodhimin në masë në fund të vitit. Këto makina do të jenë në rrugët e Evropës nga fundi i vitit. Një model tërësisht elektrik do të dalë në vitin 2021. Jörg Bayer është me kompaninë Ford në Evropë. Të gjitha teknologjitë janë të reja. Është gjenerata e fundit e teknologjisë me bateri, gjenerata e fundit e motorëve elektrik dhe padyshim gjenerata e fundit e transmisioneve elektrike me motor elektrik. Kompania Ford thotë se po zhvillon një furgon pasagjerësh plotësisht elektrik që përshkon 150 km me një karikim dhe një makinë sportive që përshkon 600 km me një karikim. Ato do të futen në treg vitin që vjen. Zoti Armstrong thotë se po bëjnë atë që nevojitet për të konkuruar në një botë që po përshtatet gjithnjë më shumë ndaj kujdesit mjedisit. Electrification, of course, is going to be a very big part of our industry as we move to new types of propulsion. Ndërtimi i makinave elektrike do të zërë një vend të rëndësishëm në industrinë tonë, ndërsa po kalojmë tek motorët e rinj të benzinës, kryesisht për të ulur ndotjen. Do të kemi më shumë zhvillime në këtë fushë në të ardhmen. Vitin që vjen do të kemi një SUV tërësisht elektrike. Performance SUV. Për të mbështetur këtë prirje për makina elektrike, disa kompani automjetesh po punojnë së bashku për të instaluar 400 stacione karikimi në mbar Evropën deri vitin që vjen. Shkenca dhe forca e shpirtit njerëzor bën të mundur misionin Apollo 11 të zbritjes në hënë para 50 vjetësh. Por regjisorët dhe ekspertë të kulturës thonë se shumë përpara 16 korrikut të vitit 1969 ishte kultura popullore ajo që imagjinoi njeriu atje. Kronika në vazhdim i hedh një vështrim filmave dhe serialëve televiziv që u dhanë mundësinë njerëzve të ndërronin
dhe ndihmuar në suksesin e misionit Apollo 11, si dhe filmave më të rinj që janë kushtuar këtij misioni historik. Eksplorimi i hënës ishte tema e filmit 14 minutësh, një udhëtim në hënë i regjisorit Georges Méliès në vitin 1902. Mes të tjerash, filmi ishte frymëzuar nga romanet fantastiko-shkencore të Jules Vernit. Në vitin 1950, në filmin fantastiko-shkencor Destinacioni Hëna të regjisorit George Pell, astronautët pasi zbresën në sipërfaqen e hënës, shohin që nuk kanë karburant të mjaftueshëm. Must safely return to the command module and begin the long and very welcome journey home. Apollo 11 rrezikoi me të vërtetë të mbeste pa karburant dhe kishte vetëm një shans të ndiste motorin për të ngritur nga hëna. Kjo histori tregohet në dokumentarin me 3 pjesë të regjisorit Robert Stone, duke ndjekur hënën. Një vit para misionit Apollo 11, përsëri kultura popullore ishte në pararoj, duke imagjinuar për te i hënës. Po të shohësh filmin 2001, një odise në hapësirë të regjisorit Stanley Kubrick, që doli në vitin 1968. Ai parashikon për te uljes në hënë, duke përshkruar një kohë kur udhëtimet e rregullta në hënë janë pjesë e jetës së përditshme. Ndërsa gara hapësinore ishte në kulmin e saj mes Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Sovjetik, pasi kosmonauti sovjetik Yuri Gagarin u bë njeriu i parë në hapësirë në vitin 1961. Seriali Star Trek i regjisorit Gene Roddenberry parashikonte një federat planetesh që punonin së bashku në paqe për eksplorimin e hapësirës. Dhe imagjinonte një të ardhme ku burra dhe gra të racave dhe kombësive të ndryshme, madje edhe një jashtëtoksor, punonin së bashku në anije. Dekada pas misionit Apollo 11, përparimet teknologjike në kinematografi u kanë dhënë mundësi studiove që të transformojnë xhirimet origjinale të NASA-s dhe të tjera xhirime historike në formatet IMAX, HD dhe 3D. Studiuam me mira orë material për të zgjedhur atë që shihni në film. Gjatë këtij filmi zbuluam gjëra që ishin lënë krejtësisht në harres. That have been completely forgotten. The 6-minute mark in our countdown for Apollo 11. Now 5 minutes, 52 seconds and... Në bashkëpunim të ngushtë me NASA-n dhe arkivat kombëtare, regjisori dokumentarit Apollo 11, Todd Douglas Miller, ofron një kapsul kohore të javës së zbritjes në hënë, që nga nisja e deri tek kthimi i astronautëve. Ekipi kinematografik transformoi xhirime historike të papublikuara dhe 11.000 orë audioincizime të misionit Apollo 11. Filmi artistik i regjisorit Damien Chazelle rreth Apollo 11, njeriu i parë, rrëfehet nga perspektiva e Neil Armstrongut dhe e familjes së tij, duke kombinuar në mënyrë të përkryer pamjet kinematografike dhe xhirime nga arkiva. That's one small step for man. One giant leap for mankind. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Natën e mirë dhe mirupafshim.